kënaqësi e madhe që ti mbarove maratonin. Dhe normal edhe në bashkullim me Dorina Basha. Maratona përfundoi dhe sapo ka ardhur libri Vëllimi i fundit i Abdajkut me personazh lekuri në qendër. Nuk e di, unë për veten time jam ndier shumë e lumtur dhe më duket vetja si ai arbitri që e ka shumë kollaj që të thotë vazhdoni, vazhdoni, vraponi, vraponi. Ti e ke pasur shumë vështirë. Dori e ka pasur më shumë kënaqësi se ne kemi biseduar me njëra tjetrën. Dhe unë në fillim dua të di, si ndihesh në fund të kësaj maratone? Po, faleminderit shumë. Është ka dy ndjesi. E para ndjehesh mirë se përmbushe një përkthim që mori 4 vjet dhe një punë shumë e gjatë. Ndjehesh i përmbushur sepse i ke kushtuar kohën e mjaftueshme për të patur një përkthim cilësor si gjenerë të ndërgjegjësisë. Njësia tjetër është të vjen keq, të ndahesh nga ky autor dhe nga ky personazh, i cili është i pahalluar. Dy ndjesi të fundit. Romani mbaron me mjafto. Dhe të vjen keq kur e lexon. Po, tamam. Keqi vazhdon. Besoj, je futur në, do të thotë sikur ti je ti ai personazhi kryesor. Dozë të identifikohesh në personazhin kryesor, një në mendjen e ti, në zemrën e ti. Romani fund ka edhe një tonë edhe gjatë, sepse është në fazën e fundit. Edhe identifikohesh, je pak a shumë me ta. Unë mendoj që është një lojë historia e individit të një epoke moderne, se ne jemi mësuar për shumë të lexojmë sagën e përsajtëve, që po aty është fati shumë personazhe dhe shumë familje, pavarësisht se ka edhe personazhe që kryesore, ndërsa në këtë rast autori me stilin e vet të papërsërishëm do ta quaja unë, ai fokusohet tek një personazh normal edhe në marrëdhëniet e tij me gjithë të tjerët. Çfarë do të thoje për këtë personazh? Është një personazh i rëndësishëm në 4 romane dhe ky autor edhe mbasi ka mbaruar 4 romane dhe ku kishte thënë po themi gjithçka për jetën e tij mbas 10 vjetësh kanë ndjerë atë shtysën për të mundur për të shkruar të diçka se si e kujtojnë familjarët e tij këtë personazh. Pra, ky personazh në 4 dekada të jetës kombit amerikan kthehet në diçka që nuk harrohet. Pra, ky autor në fakt e ka shënuar emrin në shumë vepra në sinema amerikane, po me këtë personazh e ka vendosur si fond, ka vendosur veten si emrin e tij si shkrimtar, nuk i ka harrosh. Dhe do së filloja që jam i sigurt nëse ti kush dhe të vjesë të nëmë në romanë e pa, do të doj të kaloj e në pasë. Sepse ashtu më ka ndodhur edhe vetë. Dhe me zi prez, do vetëm që ta, me zi prez që ta përfundon, atë njeriu i parë që i ka përfunduar është Dorina, dhe unë, Dori, kam dy pyetje për Dorin. E para, shantë ndjeshmëri e ke marrë, nga edhe ti nga ky personazh, do të thonë sepse ti ndjen gjërat jo vetëm nga ana profesionale, po edhe si lexuese. Dhe pastaj edhe për kuptimin diçka. Lekuri është një personazh që pavarësisht të gjitha problematikave që paraqet nuk mund ta urresh kurse si. Nuk mos jesh dakord me veprimet e tij, nuk mund ta urresh kurse si. Përkundrazi, mund vetëm ta duash, të bësh një me të. Dhe më thënë, është të kërë të libri i fundit e kam diskutuar dhe në Granditi, kam nduar shumë për Lekun si personaj që për shumë gjërë nuk jam dhe akor, dhe pavarësisht me kjo, asë një rërë një të përpun të razive dhe më kam dhe shumë shumë. Dhe tani që në gratimin Lekurit në dalë, nuk e dinë ndje një trishtimin, sa që pa të duke si mua personalisht me duke si vizitin tjetë dhe në dakti prak në lepë. Sëmër dhe vazhdojsh prak një tjetë. Këto thuet lepë në plak 55 vjeqarë dhe kam ndrë shumë që kishtë kam pasur kushtetin në fillim të sagës që lepuri do plake, do ishte 8 vjes, dhe më shkruar të edhe një libër me kuptimet e veta, si do mos sepse të libri i fundit a i jepet shumë dhe pas lezimit të libra dhe historikës të më.
Dhe gjithmonë më kam parë si një personazh që kur ishte, po them 19 vjet, më shpërndi diçka për vete. Për sa i përket portretit, do të them që ka qenë një kënaqësi shumë e madhe punoj me Granitin. Madje kur ishim të parë portretin që çfarë ka qenë për ty si portretues? Përveç këtë më dhënë besive që të kishtë e dhënë, nga ana profesionale, se ka ndikuar Abdaj dhe në veçan të lekurit e ty? Po, si përpys e kam ndikuar shumë, sepse janë 2000 faqe, cilat të dërina i të parë shumë e du. Dhe këna si tjetër ka qenë, po shkua pas të pyetja që tjetë dhe diskutoja, po, dhe si në e veçanta është që në çdo libër, kur e po të them, du të rilexosh librat e mëparshëm. Du të rikujtosh, këtë ka bërë edhe shkrimtarët e sotëm, në lexuan kulturën e kulturës. Dhe kur nisa atë romanin e katër, rilexova më njëherë, sepse personazhi më kujton episode, të qenë besnik nga kuptimi, kuptimi duhet të jetë i njëjtë. Pra kjo ka qenë e veçantë, diçka që nuk e kam hasur me romanësirë të tjerë. Pra të rikëthesh edhe njërë në detajet të më pashë, në pra 20-20 vjetë. Ishte ndësi veçantë, do është një shkollë, dhe të një kërtimi. Edhe redaktimi. Edhe unë gjithmonë më ndonë të mësoj nga redaktorë. Në këtë rrasë, në këtë rrasë kam mësuar edhe nga ti, pra i shoha për gjërë. Edhe unë kam mësuar shumë nga ti dhe të falenderoj shumë. Ka qenë një bashkëpunim i shkëlqyer mes në dysh, me Albasin, Rita më ka shkuar nga kua për 4 vjetë, që se imaginoja do ishte një bashkëpunim ka që shkëlqyer. Rine, gjithë dhe të të një. Falenderit shumë, ne mbaruam maratonën, pra autori, botuski, redaktori, dhe ja kemi lënë në gjusi, se të vazhdojmë maratonën e leximit. Kalon tek lexuesi.